Ndërkohë që pasnesa është një ndeshje shumë e rëndësishme, është me Tiranën, kuptohet që pretendimet janë për të ruajtur tabelën e klasifikimit. Si në çfarë fazash është Kuksi për ta fituar këtë ndeshje? Në fakt ekipi Kuksit është i kompletuar tashmë, nuk kemi dëmtime. Pres që me Tiranën realisht pres një rezultat pozitiv, të fitojmë me Tiranën, patjetër që ne Tiranën s'e kemi marrë dorën, por kjo ndeshje do të tregoj vërtet që ekipi Kuksit është rikthyer frikshëm tani në kampionat shqiptar, edhe pse për ish vërtetës vështirësitë janë, sepse edhe Tirana ka ekip, edhe besoj që do jetë një ndeshje shumë luftuar nga dy ekipet, por kam bindje që ekipi Kuksit do të tregoj tamam vlerat e veta siç janë realisht lojtarët të Kuksit me cilësi, me kapacitete shumë të mira. Tani varet tek fusha e lojës, fusha do jetë ajo që do përcaktoj realisht pasaj edhe rezultatin se kush do fitoj, por kam bindje që ne do fitojmë këtë ndeshje.